Kosova sot shënon përvjetorin e 35 të deklaratës kushtetuese të shpallur me 2 korrik të vitit 1990 me pjesëmarrje të 114 delegatave të Kuvendit të atëhershëm të Kosovës. Kjo deklaratë ishte një akt institucional në realizimin e aspiratave të popullit tonë për shtetësinë e Kosovës. Rushdi Bakalli, njëri nga nënshkruesit e deklaratës, tha se uniteti i vitit 1990 nuk do të ndodhë kurrë, kjo pasi të gjithë delegatët ishin bashkë dhe të koordinuar për gjithçka. Uniteti i vitit 1990 kur nuk do të ndodhë në këto treva. Dhe populli ka qenë unik me një kërkesë, shpalljen e pavarësisë për Serbisë. Një delegat e Gjakovës, Femini Albani, unë dhe Enver Pula kanë qenë këtë kohën bashkë edhe kena koordinu aktivitetet. E duha mi cekë një gjahë që në shtypin Enver Pulës i në taku tërkohën, sepse aty s'kanë mujtë me na monitoru, ka qenë shtëpia pak e hinë mrena, aty i na marrësh për gjithë gjanë, besa dhe Kushtetutën Kaçanike të kena nënshkruar aty. Ndërsa Muharrem Shabani, gjithashtu, delegat i asaj legjislature, tha se vështirësitë në miratimin e kësaj deklarate ishin të mëdha, por unanimisht miratuan këtë akt të domosdoshëm dhe të përbashkët për Kosovën. Të gjitha delegatët unanimisht me 2 korrik miratuan këtë akt. Vërtet ai akt nga aspekti juridike, politike, historik, po dëshmohet se ka qenë akt i domosdoshëm dhe atë besim ma pa të dhonë mua. Jo që isha ma i guximshmi, por ishte një besim se ishte një aktivitet gjatë vendoj veprimtarisë, isha me një përvojë edhe të organeve si juristë, atë që ta lexoj këtë. Deklarata kushtetuese e 2 korrikut është një ngjarje me rëndësi të madhe sepse është një ngurthemel në shtetësinë e mëvonshme të Kosovës. Kjo deklaratë ishte një dokument juridik, politik dhe kushtetues.